Presidenti i Turqisë zvuri një kusht gogja problematik për pranimin e Suedisë në NATO. Ai lidhet me BE-n. Recep Tayyip Erdogan tha se vendi i tij do të votojë Suedin aleancën veri atlantike vetëm nëse Unioni Evropian i ia hap dyert ndërsimit shtetit të tij. Janë hiq më pak se 5 dekada që Turqia ka shfaqur dëshirën për të vërë pjesë e BE-s. Un po e bëj këtë thirrje nga këtyre vendeve që kanë mbajtur Turqinë në pritje të portat e Bashkimit Evropian për më shumë se 50 vjet. Këtë thirrje do ta bëj edhe në Vilnius. E janë edhe hapni rrugën e antarësimit të Turqisë në Bashkimin Evropian. Kur ti hapni rrugën Turqisë, ne do t'i hapim rrugën Suedisë, siç bën për Finlandën. Erdogan e vuri këtë kusht pak paranisjes nga Ankaraja për të marrë pjesë në samitin e NATO-s në Vilnius të Lituanisë dhe atë ja tregoi siç tha në telefon edhe homologut amerikan Joe Biden në kohën kur ky po u thonte drejt Londrës. Shefi i shtëpisë së bardhë nuk foli këtë temë kryeministrin britanik Rishi Sunak e mbretin Charles III. Për deklaratat e Erdoganu, deklarua kreu i NATO-s Jens Stoltenberg, i cili tha se kushtet që Turqia i kishte vënë më herët për pranimin e Suedisë ishin tjera nga kushtzimi i ri. Duhet të kujtojmë se ajo që ram dakord në Madrid ishte një listë specifike e kushteve që Suedia duhet të plotësoj për të qenë antare plot aleancës. Dhe Suedia i ka plotësuar këto kushte dhe kjo ka të bëj me heqin kufizimeve në eksportet e armëve. Kjo nuk është hera parë që Erdogan kërkon në prag të një samiti të NATO-s përfitime për shtetin e tij. Më 2009, ai mbajti pezull emrimin e Andres Fogh Rasmussen si sekretar të përgjithshëm të aleancës, por ra dakord për këtë më vonë, pasi siguroi disa poste të larta në këtë organizatë të sigurisë për zyrtar të Ankarasë.